Përshëndetje miq, në kuadër të shtëpive të bukura, sot do të prezantojmë shtëpinë e familjes Hoxha, e cila gjendet në Butel të Shkupit. E ndërtuar me një arkitekturë ekstra moderne, nga jashtë shtëpia duket si një rubikon shumë gjyrësh, kurse nga brenda është e thjesht, por kur them e thjesht nuk do të thotë se është modeste. Kur dëshironi të ndërtoni një shtëpi të bukur në një hapësirë të vogël, mund të merrni shembull nga shtëpia e familjes Hoxha. Në një sipërfaqe prej 4 ari, në vitin 2010 është ndërtuar kjo shtëpi dykatëshe me një mallësi prej 450 metrave katror. Ajo posedon të gjitha elementet e nevojshme për një familje katërantarshe. E gjendur në një lagje të qetë të Shkupit, shtëpia ofron rehatinë e familjes dhe mirëseardhjen e miqve. Dritaret e mëdha i lën pak vend fasadës që të vijë në shprehje me ngjyrë të kuqe dhe të hirt. Drum, përveç tjerash, është vendosur një garazh, të cilës i hapen dyrë në mënyrë automatike. Tera e hyrjes ka një formë të shdrejt këndore që i përshtatet stilit të mureve dhe dyrëve të oborrit. Pjesa përpara shtëpisë është shtruar me ceramika, por në një kënd të vogël ju është lënë hapësirë botanikës. Nuk është pjesa e vetme gjelbruar, me që prapa shtëpisë është lënë vend për një kopsht të vogël. Kuzhina është hapësira ku të çojnë vetë këmbët posa të hysh brenda shtëpisë. Nga aty ke çasje të lehtë deri tek trapezeria që gjendet në hapësirën e dhomës ditore. Madje edhe muri i saj është prej qelçi, duke qenë transparent me korridorin. Kuzhina ka një stil unik me hapësirë të vogël dhe shumë funksionale, e ndërtuar me dru ahu natyral, elemente inox dhe mermer të zi. Banaku i vendosur në mes ju mundson familjarëve për të ngrënë një vakt të shpejt duke qenë afër pajisjeve ku përgatitet ushqimi. Dhomat ditore zë hapësirën me të madhe të shtëpisë, gjithsesi të katit të parë, e cila ka një stil të hapur duke u ndërlidhur me derën e pasme të shtëpisë, kuzhinën, korridorin e hyrjes dhe shkallët që të shpihen në katin e sipërm. Interieri në tërësi përbëhet nga e bardha dhe e zeza, por janë përdorur edhe ngjyra të ngrohta për t'ia shtuar elegancën ambientit. Dyshemeja është shtruar gjysma me ceramika, kurse pjesa tjetër me laminat ahu. Mobiljet kanë format e përshtatshme për të shikuar televizorin ose për të lexuar në mënyrë komforte.
Ato janë të veshura me lëkurë të kuqe si kontrast i elementeve tjera. Pas televizorit nga një mur transparent, gjendet këndi gjelbruar me bim të gjalla që të jep ndjesinë e natyrës. Pezaria gjendet në një vend të posaçëm të dhomës me tavolinën dhe ulset prej qelqi. Këtu mund të darkojnë rehatshëm familjarët me miq në tingujt e pianos, e cila gjendet fare pranë e vendosur në skaj të dhomës. Ka shumë elemente në këtë shtëpi që karakterizojnë familjen si dashamirë të artit. Punimet prej gjipsi gjithashtu e zbukurojnë tavanin dhe jo vetëm, me që abazhurët si të lumbat se shtojnë shkëlqimin elementeve të varura si për tyre. Sistemi ventilimit për ajrosje, kondicionerët dhe ngroja qëndrore janë asetet e veçanta të shtëpisë, të cilat e mbajnë ambientin konstant krahas kushteve klimatike. Megjithatë, nuk humbet tradita e ndezjes së gjakut gjatë dimrit, ku është i vendosur një kamin i disenjuar këndshëm. Shkallët janë të veshura me dru ahu dhe parmaket të aluminit i japin korridorit një pamje të bukur për sy. Jo vetëm kjo, por e gjithë shtëpia ka një stil futuristik. Në katin e sipër janë të ndara tri dhoma të fjetjes, për si cilën ka banja të posaçme. Dhoma kryesore e fjetjes ju takon krye familjareve, e cila është projektuar për çift duke posiduar të gjitha elementet dopjo, duke u nisur nga vitrinat e deri tek lavaborët e banjës. Në një skaj të dhomës është vendosur një vask duke i dhënë hapësirës një pamje egzotike. E mbushur me shumë detaje, dhoma sa është e bukur, aq më tepër është funksionale. Kur flitet për estetikën, s'ka se si të mungoj komodina me pasqyrë. Nga pamja duket se i takon vajzës, një nxënëse që i ka të mbushura dollapet me libra dhe lodra. Dominon ngjyra rozë, por edhe nuancat të leta të ngjyrave tjera, të cilat janë në harmoni me elemente tjera të kësaj dhome. Si të gjitha dhoma tjera, edhe kjo dhomë ka dritare të mëdha, por ka privilegjin se posedon një teras të madhe. Kjo teras, nga pjesa ballore të mundson të shikosh pjeset urbane të Shkupit. Tavolina e mësimit është këndi preferuar i saj, të cilën e ka të mbushur me aksesorë. Dhoma tjetër zë hapësirën më të madhe të katit, e cila i takon djalit, sigurisht. Njëra pjesë është e arriduar me mobilje të fjetjes, kurse pjesa tjetër është e adaptuar për të mësuar dhe punuar. Çka punohet këtu? Në çka ju asocion kjo pamje? Në hapësirën ku gjendemi duket si një galeri arti, mirë po kjo është dhoma e fotografit të mirënjohur Rilind Hoxha, i cili është djali pronari të shtëpisë. Tu prapa meje gjendet një set fotografish i realizuar nga Rilindi, por edhe një koleksion i aparateve filmike që nga ato antike deri tek modeli më i fundit. Përveç dritareve anësore, dhoma posedon dritare nga kulmi që e shton ndriçimin e dhomës. E mbushur me aksesor plot dhe ngjyra të forta, lën të kuptosh shijen e holl prej artisti. Një rimur është plotësisht prej qelqi, që e bën dhomën transparente me korridorin. Nga qelqi janë edhe të gjitha dyrët e brendshme të shtëpisë. Thank you.
Udrumi i shtëpisë është një kat i plot, i mbushur me shumë asete shtesë. Duke zbritur shkallëve, futemi në paradhomën mjaft të bukur. Ajo është e mobiluar plotësisht dhe e pajisur me televizor. Në një skaj të saj, pronarët e shtëpisë kanë vendosur një fontan me gurë natyror. Aty afër është një banak i pajisur me minibar, që shërben për përgatitjen e pijeve të frutave, kur familjarët bëjnë ushtrime. Këtu gjenden të gjitha pajisjet e fitnessit, që ju mundsojnë familjarëve të kalojnë kohën në lirë. Gjithashtu, sauna dhe jacuzzi të japin kënaqësinë e relaksimit dhe hidromasazhit, thjesht e ideuar si një studio argëtimit.